Që Edirama u shqetësua shumë nga performanca e Vjosa Osmanit në Tiranë, këtë e vërtetoi batareja mediatike Big Vepranti, që nuk lan metaforë pa e përdorur në sulmin artilerik ndaj saj. Edhe pse u hoq si serbese, bojkotojnë dhe nuk zau, Babloku është sot i mërzitur më shumë se kurrë. Kjo nga që në politikën e Kosovës vijon të mbetet një faktor problematik, pikërisht prej mënyrës se si e gatoi hallën me Hashim Thaçin apo edhe me Vučićin. Rama ka korrur pikërisht atë farë që mbolli. Arrogant u tregua në fillim me Kosovën që ka fjalimi i tij i parë në parlamentin e saj, e natyrisht frytet do të ishin të hidhura. Realisht ushtruesja e detyrës së presidentit Kosovës i dha një drutë mirë Bablokut të Tiranës, i cili e kishte mëset nevojshme. Që prej vizitës së Vjosës Rama është i strukur e sipas gjasave, do të sajojë ndonjë vizitë në Prishtinë ku do të jetë më i strukur e i prulur. Vjosa ashtu edhe Albini nuk kanë pse preokupohen se pse kauzat apo lëvizjet e tyre do të shkaktojnë zira në politikën dhe opinionin publik të Tiranës, nga se kjo lëviz shmëri jep më shumë gjallëri, por duhet të kenë kujdes që të mos japin alibi relikeve edhe më të urryera se Sarama, që po përdorin kauzën e kësaj elite të re të Kosovës. Kjo ndarje bëhet fare kollaj, mjafton një qëndrim politik sepse ndryshe thjesht do bënin gabimin e revolucionarit që shet kauzën për pushtetin madje ende pa e marr atë. Një politik cinike dhe pa bosht është ndjekur në Kosovë gjithë këto 21 vjet që nga çlirimi i saj për plagën më të rëndë të mbartur nga lufta. Është fjala për të zhdukurit pa name nishan apo për të pagjeturit, siç i thon tani. Janë plot 1654 persona, nëna, baballar, motra e fëmijë, familjesh që zemrat i kanë të ngurcuara dhe nuk kanë se ku e si t'i qajnë të dashurit e tyre. Lot krokodili e politik hipokrite është bërë po bëhet nga autoritetet e Kosovës për këta njerëz që janë ndërgjegja e vrarë gjithë kombit. Nëse vjet re sot Beogradi ka arritur në superioritet moral, ku arriti me dinakrit të shtyjë çështjen e dënimit të krerëve të UÇK-s, çka e ka traumatizuar realisht Kosovën, duke e paralizuar edhe institucionalisht. Ndërkohë Kosova do të duhej pikërisht që të kishte në raport me Beogradin edhe bashkësinë ndërkombëtare problemin më kardinal të trashëguar nga lufta, që është ai të zhdukurve. Shumë e thjesht, asnjë dialog thelbësor me Beogradin nuk duhet të zhvillohet pa adresuar çështjen e të pagjeturve. Asnjë diskutim, asnjë marrëveshje, asnjë pajtim. Të gjitha të tjera të presin, e për këtë çështje natyrisht që iden apo nismën duhet ta kishte shtyr Prishtina dhe jo ta lërë në dorën e Beogradit, i cili as nuk guxon ta hapë të çështjen. Për betimet e lotët e krokodilit janë vetëm cinizëm e hipokrizi. Duhet që tani kuvendit mos merret me rezoluta e as me asnjë gjë tjetër, por të hartojë një plan të plot për çështjen e të zhdukurve, madje urgjentisht. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti u bëri thirrje partive politike që të dakordsohen sa më shpejt për çështjen e presidentit, pasi sipas tij janari është shumë vonë. Hoti thotë se kushtetuta e Kosovës është e qartë dhe se kjo situatë mund të vazhdojë maksimumi për 6 muaj. Lidhja Demokratike e Kosovës insiston në marrëveshje politike pasi nuk dëshiron zgjedhje të reja. Aleanca për Ardhmërinë, pjesë e koalicionit të qeverisës, ka kusht kandidaturën e Ramush Haradinajt, ndërsa partia më e madhe opozitare lëvizja vetvendosje nuk lëviz nga qendrimi i saj se duhet mbajnë zgjedhje të reja parlamentare dhe pastaj të zgjidhet presidenti. Zëvendës kryeministri i parë i Kosovës Besnik Tahiri bën thirrje që Kosova të mos merret me deklaratat e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, pasi ato janë thjesht provokim. Tahiri thotë se Kosova duhet vazhdojë drejtimin e saj me qëllim që dialogu të finalizohet me njëjë reciproke. Numri 2 i qeverisë tha se Vučić nuk është për dialog, pasi ai këtë çështje ka vetëm sa për të dukur i moderuar dhe si njerëz i paqes. Njohësi i çështjeve të Ballkanit Enver Bytyçi paralajmëron kurthe dhe pengesa serbe në procesin e dialogut. Ai bën thirrje Kosovës të kërkojë Angela Merkelin dhe Joe Bidenin për udhëheqje dhe firmëtar të procesit të dialogut. Ndryshe, thot ai, gjithçka do të jetë skenari i Serbisë. Për të dërguarin e BE-s Miroslav Lajçak, Bytyçi thotë se nuk e sheh njohjen e Kosovës si zgjidhje. Madje shkon edhe më tej kur thotë se për Lajçak, edhe njohja nga SBA, Kanadaja, Japonia, Turqia e vjetra të tjerë, na që ka bërë në kundërshtime të drejtë ndërkombëtare. Qeveria e Kosovës miratoi sot strategjinë kundër korrupsionit dhe planin e veprimit 2021-2023. Zëvendës kryeministri Tahiri, i cili paraqiti draft strategjinë, tha se drafti do të plotësohet me strategjinë e sigurisë. Ai apeloi të gjitha institucionet të angazhohen në luftën kundër korrupsionit. Në mbledhjen e sotme, qeveria e Kosovës ka miratuar edhe zëvendësimin e ndarjeve buxhetore, të parashikuar në paketën fiskale emergjente. Gjithashtu qeveria ka miratuar edhe kërkesat e disa komunave për transferim të mjeteve buxhetore në Ministrinë e Ekonomisë. Kryeministri Abdullah Hoti ka zhvilluar një takim me përfaqësuesit e rrjetit të strehimoreve të Kosovës. Në këtë takim është diskutuar mbi kushtet që ofrohen në përmbushjen e misionit për strehimin dhe rehabilitimin e viktimave të dhunës. Hoti është zotuar se përmes Ministrisë së Punës dhe të Mirëqenies Sociale do të rishikohen të gjitha mundësitë për arritjen e një zgjidhje sistematike afatgjatë për çështjen e financimit të këtyre qendrave ku gjejnë strehim viktimat e dhunës në familje që janë kryesisht gra dhe fëmijë, por edhe të formave të tjera të dhunës e trafikimit. Hoti ka ofruar mbështetjen e qeverisë në mbrojtje dhe risocializim të viktimave të dhunës, duke siguruar konfidencialitetin e plotë të identitetit të tyre.
Kosova regjistron një rënje të lehtë të shifrave. Gjatë 24 orëve të fundit konfirmohen 6 viktima dhe 264 raste të reja me COVID-19. Numri total I rasteve pozitive shkon në 49.169, 1.262 viktima, 36.773 të shëruar, ndërsa mbeten ende aktive 11.134 raste. Të hospitalizuar deri tani janë 785 pacientë, 44 në gjendje të rëndë, 36 prej tyre në respirator, ndërsa 8 të intubuar. Kosova nuk do të ashpërsoj masat kufizuese të pandemis. Lajmin e dha vetë Ministri I Shëndetësisë Armen Zemaj, me anë të një deklarate në rrjetet sociale Zemaj thase me ardhjën e emigrantëve në Kosovë, me rastin e festave të fund vitit. Nuk do të shtohen masat, por vetëm do të këshillohen qytetarët që të respektojnë ato ekzistueset. Miss Grand Germany është një ndër tre kompeticionet më të rëndësishme të bukurisë botërore dhe këtë vit e ka fituar bukuroshja me origjinë nga Kosova, Arlinda Prenaj. Ajo është shpallur më e bukura e Gjermanisë, ndërsa në vitin 2019 ishte shpallur Miss Grand Kosovo. Arlinda pritet të përfaqësojë Gjermaninë në garat ndërkombëtare të bukurisë.